Teleshikues, ju përshëndes të gjithve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në BESLH TV. Sfida e arsimit në kohë pandemie është një sfidë e përbashkët për prindrit, nxënësit si dhe për mësuesit. Për më shumë detaje le të ndjekim kronikën e përgatitur. Të shumtë janë fëmijët të cilët pasin vështirësi në mbajtjen e maskave. Ata nuk mund të komunikojnë lirshëm me mësuesit e tyre gjatë mësimit. Gjithashtu zhvillimi i mësimit me turne, orarit e ndryshuara dhe ndonjëherë të zgjatura për ta, nuk po sjell dot orientimin e duhur për këtë vit të ri shkollor. Gjithashtu transporti i tyre me fëgon jo gjithmonë është i rregullt. Dona se ky vit i ri shkollor na detyron të respektojmë këto masa shtrënguese për të mirën tonë, për të luftuar virusin e duke u kujdesur për veten. Rrjedhimisht jemi kujdesur edhe për personin tjetër. Për sa kohë që virusi është ende midis nesh, na duhet të mbrohemi, sidomos në institucione shkollore, sidomos për fëmijët tanë, për nxënësit tanë të cilët janë e ardhmja jonë. Prandaj këto masa shtrënguese duhen respektuar në të mirën tonë. Misri është një kulturë e vlefshme bujqësore me shije të shkëlqyeshme dhe me një gamë të gjerë elementësh të dobishëm për trupin e njerëzit. Kjo ju lejon ta përdorni atë në gatim dhe në ushqime për kafshët. Sot vendosëm të ndalojmë në Shalës për një tjetër kulturë bujqësore e cila për shumë zona të Dumres, si pasojë mungesës së kushteve po vjen në zhdukje. E kemi fjalën për kulturën e Misrit, kryesisht Misrit të Verdhë, i cili ka një prodhim të ri mjaft të lartë. Kjo jo vetëm nga kushtet e përshtatshme që ka toka dhe sistemi i vaditjes, por dhe fal punës së palodhur të fermerëve. Një prej tyre është edhe Zoti Shpëtim Tafani, i cili këtë vit kishte mbjellë plot 9 dynym Misër të Verdhë. Për të, kjo kulturë buqësore kërkon shumë mund, sepse nuk është as pak e lehtë, por një ndihmë mjaft e madhe për të është edhe fara cilësore që blen, që nga këtu fillon breqeti i mbar, është prehur ai. Pasi shërbimi nga ana e ti si fermer nuk ka munguar. Kultura e Misrit kërkon kushte nëse ti si fermer do prodhimtari, me qëllim të shfrytëzimit më të mirë të tokës, me njanimit të sëmundjeve dhe dëmtuesve, Misri nuk duhet kultivuar në të njëjtën ngastër për shumë vite pa ndërprerë. Me anë të ndërrimit të Misrit me kultura të tjera, më njanohen sëmundjet e bimëve dhe dëmtuesit. Bimë të mira për qarkullimin bimor me Misrin janë jonxha, perimet, foragjer e të tjerë. Përgatitja e tokës për mbjellje dhe plehërim duhet të bëhet e tillë që ta siguroj krijimin e një mjedisi tokësor ku sistemi rrënjor të zhvillohet normalisht, uji dhe elementet ushqyes të jenë maksimalisht të disponueshme që të thithen nga rrënjët e bimës. Thellësia e plugimit sillet 30 deri në 35 cm. Pastaj duhet hapur via kulluese që të sigurohet largimi i ujërave të tepërta. Përgatitja e shtratit të mbjelljes dhe sigurimi i lagështisë optimale në tokë kërkon që thellësia mbjelljes së farës të jetë 3 deri në 5 cm, ndërsa në kushte të thata 5 deri në 7 cm. Zoti Shpëtim, sa dy lym misër keni mbjellur? 9 lym. 6 i kishim të lashtë, të hershëm si i thonë ne dhe 3 humullor. Çfarë lloj misri është? Kjo quhet farë amerikane. Si vjet ka hënë Shqipëri? Edhe a ka prodhimtari? Shumë e mirë, prodhimtari shumë të lartë. Kushtet si ka mungua as uja, si gjë nga shoqata na ka ndihmu. Kur e kemi dash, e kemi vadit. I kemi bëu gjitha shërbimet siç i ka dash. Por edhe natyra nuk ndihmoi si mjet sepse ishte një vape të mërshme. Kjo ndikon edhe ke bujësia sepse ai do dhe shi nga sipër, por ne s'mundemi vetëm me vaditje rrjedhë lirë. Edhe jemi të kënaqur nga kjo, nga puna që kemi bërë dhe nga prodhimi që marrim. Jemi shumë të kënaqur. Po për transportin, a ka krijuar ai vështirësi? Jo, transportin jo, sepse unë kam zgjedhë vetë. Ato nevojat e mia, kam një zëtar kështu dhe për nevojat e mia, vim rdall me këtë. Për çfarë përdor më shpesh, më shumë? Për blegtori më tepër. Komplet për blegtori, nuk për nevoja vetjake. Vetëm për nevoja vetjake. Kjo lloj kulture, ky misër i verdh si quhet, për kështu, për blegtori. Pula, gjeladeti. Është i domosdoshëm. Pa misër nuk rritet as një zok pule, i thonë ne. Kështu që ky na nevojitet se s'bën edhe. Megjithmen lodhemi çik tepër, por ja vlen që të punojmë. Po ato kur morëm ato farën, në thonë 14-15 kujtal të lymi. Po të shi, po, thomë ke 10-a,
me më tepër mund t'i kapi. Kujtal për dëlym. Të nderuar teleshikues, këto ishin materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.